një tetori dita ndërkombëtare të moshuarve. Sot është dita që i kushtohet moshës së tretë. Pasi një tetori është shënuar si dita ndërkombëtare të moshuarve, kjo datë është përcaktuar më 14 dhjetor të vitit 1990 nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara si dita e respektit global për të moshuarit. Pra, për të gjithë ju që keni një gjysh, gjyshe, apo edhe prindër të moshuar, sot mund të auroni atyre ditën e të moshuarve me ndonjë dhuratë simbolike. Tek ne në vendin ton, kjo ditë nuk festohet atë shumë. Ka raste kur ka aktivitete të ralla në lidhje me këtë ditë. Ndërsa në gjithë botën, kjo ditë zakonisht është mbushur edhe me shumë aktivitete të reja. Në shkolla dhe institucionet të ndryshme, tregojnë materiale promovuese për ditën ndërkombëtare të të moshuarve. Ndërsa në shumë vende të botës mbahen edhe fjalime veçanërisht për ditën e të moshuarve. Ato fjalime mbahen zakonisht prej departamenteve që përqendrohen tek të moshuarit. Gjithashtu organizohen aktivitete të fokusuara në mjedis, shëndetësi, arsim apo edhe shërbime komunitare në respekt të moshës së tretë. Plakja e popullsisë është një triumf i shoqërisë moderne. Ajo pasqyron përmirësimin e shëndetit global, por edhe ngres sfida të veçanta për shekullin e 21 në të gjitha vendet së bashku, si ato në zhvillim edhe ato të zhvilluara. Jetëgjatësia është duke u rritur edhe në vendet në zhvillim. Pra, kjo ditë është një ditë nderimi për sakrificat e tyre dhe kontributin e dhënë për familjen dhe shoqërinë tërësi. Pra, qëllimi i shënimit të kësaj dite është forcimi i dialogut mes gjeneratave dhe ripërtrirja e përkushtimit tonë në promovimin dhe mbrojtjen e të drejtave njerëzore për të gjithë. Edhe njëherë, të gjithë ju që keni një gjysh, gjyshe apo dhe prindër të moshuar, sot mund të auroni atyre ditën e të moshuarve, me ndonjë dhuratë simbolike. Urime dita ndërkombëtare të moshuarve.